Ditën e martë në qytetin e Pogradecit u zhvillua ndeshja e volejbollit për femra midis skuadrës Pogradecare dhe asaj të ekipit Club Albania. Loja u zhvillua në pallatin e sportit të qytetit liqenor. Kjo ndeshje përfundoi me humbjen e skuadrës Pogradecare. Trajneri Lazi Kërxhalli bën me dije për rreth shokorça se çdo humbje na jep një mësim për të ecur përpara në ndeshjet e radhës. Ekipi me të cilin ne u përballëm është nga ekipet më të mira shqiptare. Është Akademia e Volejbollit Shqiptar, e cila është ngritur ka një vit me ngjitjen e një trajneri italian, eksperiencë italiane, dhe janë mbledhur vajzat më të mira të Tiranës. Dhe normalisht edhe ditëlindja është më e madhe atyre vajzave me të cilat ne u përballëm sot. Duke u nisur nga ky fakt, eksperjenca më e madhe e ekipit në lojë i tregoi frutet e saj. Kështu që ne na duhet shumë punë për të arritur nivelin që kanë këto vajza. Duhet të nxjerrim mësime, çdo humbje ka vlerat e veta, pra ka të mirën që mund dhe satisfaksionin, po njëkohësisht për mua është mirë sepse kur ndesesh me ekipe që kanë nivel, ne kemi çfarë të mësojmë. Gjithmonë mësohet. Skuadra fituese, ekipi Club Albania, ishte një skuadër mjaft e përgatitur, ndërsa zëvendës trajneri skuadrës Club Albania, Kliton Dodaj, thekson se për të arritur një volejbol me cilësit e larta, në vendin ton duhet vetëm stërvitje. Ndesha pati rivalitet, gjithë të neshe përgatitur gjithë javën për ndeshe, shkoj mirë, gjithë të si e dominuam në tri asetet. Në setin e parë, ne në shohë shumë mirë pjesa me shërbimin, luajtëm fort me shërbimin dhe e dominuam pothuajse komplet setin. Dy setet e tjera, pse Pogradeci luajti më mirë dhe arriti të rivalizonte deri nga mesi i setit. Por gjithsesi, ne u treguam më të fortë. Të stërvitim sa më fort, të rritet niveli i volejbollit shqiptar. Edhe pse kjo ndeshje nuk përfundoi me një rezultat në favor të ekipit të Pogradecit, lojtarët e skuadrës dhanë maksimumin e tyre gjatë lojës.